Shqiptarët janë njohur me pemën e eukaliptit në vitet 60-70. Aso kohë, kjo pemë me lule me ngjyra të ndezura përdori për dekorimin e hapësirave publike. Megjithatë, eukalipti ofron vlera të jashtëzakonshme që shkojnë përtej dekorimit. Gjethet e eukaliptit munden të çlirojnë një vaj esencial me shumë vlera për organizmin. Disa prej vlerave më të mira shëndetësore të eukaliptit përfshijnë përmirësimin e sistemit të frymëmarrjes, forcimin e imunitetit, uljen e ankthit, shkatërimin e viruseve, baktereve dhe inflamacioni. Eukalipti luan rolin e barnave që synojnë të çlirojnë mushkërit nga sekrecionet dhe substancat e huaja që akumulohen në to. Ai pastron mushkërit dhe nxjerr prej tyre sekrecionet që nuk dalin dot. Sekrecionet bëhen më të holla dhe shpërbëhen imtësisht duke dalë më lehtë nga sistemi frymëmarrjes. Të gjitha nën produktet e eukaliptit janë të pasur me antioksidant të cilët i vinë në ndihmë imunitetit. Ekspertët kinezë kanë arritur në konkluzionin se vaji i eukaliptit përmban shumë antioksidant të cilët parandalojnë të ftohurën, gripin, kollën dhe shumë sëmundje të tjera të rrugëve të frymëmarrjes. Vaji esencial i eukaliptit ka aftësinë të ulë entjet dhe të largojë skuqet e fytit gjatë të ftohurës dhe gripit. Shkencëtarët spanjoll argumentojnë se vaji esencial është efikas kundër këtyre acarimeve sepse ndalon prodhimin e oksidit nitrik. Eukalipti arrin të zhbllokojë hundët e zëna dhe të inflamuara si pasojë e sëmundjeve. Ai shpërbën sekrecionet dhe lehtëson frymëmarrjen.